Po si e mendojmë ne dalje nga kriza? Protesta popullore, rrëzim të qeverisë, por çfarë pastaj? Origjinaliteti i Lëvizjes Bashkë është që dalje nga kriza e kërkon nëpërmjet zgjedhjeve të parakohshme. Sepse ne mendojmë që hekuri duhet rrahur sa kohë është i nxehtë. Sot Edi Rama, kjo qeveri dhe ky sistem partijak është pikën më të ulët të legjitimitetit, të pranueshmërisë nga njerëzit. Prandaj sot që ata janë dobët, sot që Spaku po i afrohet Ramës, edhe bën vaki ta ndalë në ditën rrugët i thot, hajde jepi dëshmi aty në zyrat tona, sot populli duhet kërkoj maksimalen. Edhe rrëzimin e qeverisë, edhe zgjedhje të parakohshme. Në zgjedhjet parakohshme, unë kam besimin që shumica dërmuese e kësaj shoqërie nuk do votojmë për Maskarinë, nuk do votojmë për të korruptuar, nuk do votojmë për Edi Ramën, nuk do votojmë për Sali Berishën, Ilir Metën, për gjithë ta njerëz që të gjithë e dinë, më dha ata vetë e dinë që nuk e kanë vendin në parlament, as në kryeministri, po e kanë vendin në burg. Prandaj ne kërkojmë me urgjencë zgjedhjet parakohshme që ky presion popullor që po ngrihet, do të vazhdojnë ngrihet protestat tona, shumë afër. Do të jenë protestat tona të ardhshme, duhet që të shkojë përpara me kërkesën për zgjedhjet parakohshme.